These two are not bargaining chips. Këto të dyja nuk janë se janë diçka për të bërë pazar. They are necessities. It's time to stop playing games. Janë domosdoshmëri, ka ardhur koha të rreshtet së bëri lojra. And it is time to deliver justice reform. Dhe është koha që të realizohet reforma në drejtësi. Në vitin e 26 të funksionimit të saj, gjykata kushtetuese në vend, përgjatë 2018-ës do të dilte jashtë funksionit. Nga 9 antar në gjykatën më të rëndësishme në vend, mbeti vetëm një, Vitore Tusha, e cila me mandat të përfunduar, mori kompetencat e kryetares në detyrë. Vettingu dhe dorëheqjet e gjyqtarëve sollën situatën e pazakontë në themelet e shtetit juridik shqiptar, Muajt, Kalonin dhe Opinioni, Publik, Aktorët në vend, Politika, Diplomacia, Mbështetësit e Reformës në Drejtësi, SHBA dhe BE, nisën të lëvizin për të gjetur një zgjidhje. Plotësimi kësaj gjykate në 2 vite u kthye në sfidë. Nga lutja për të kandiduar juristët më të mirë e deri tek përplasjet mes presidentit, Këshillit të Emërimeve në Drejtësi dhe Parlamentit për radhën e emërimeve. Në muajin nëntor të vitit 2019, Elsa Toska do të bëhej gjyqtarja e dytë kushtetuese, pasuar nga Fiona Papajorgji dhe Marsita Xhaferllari. 2019-a do të mbyllej me 4 gjyqtarë për pa korumin minimal për të zhvilluar seanca gjyqësore publike. Teksa vendi, drejtësia e gjyqësori u përfshi nga ethet e pandemisë COVID-19 dhe për javë muaj institucionet mbyllën dyert, gjithçka duke e ngrirë dhe plotësimi gjykatës kushtetuese i pamundur. Shpesh juristët e shihnin të pamundur. Vjeshta 2020 solli për herë të parë qëndrimin publik të ambasadores së SHBA-s, Yuri Kim. Ajo kërkoi që kjo gjykatë të plotësohej para fund vitit 2020. Ndërkohë në publik, presidenti muaj më parë kishte nisur një betejë ligjore duke akuzuar kreun e KD-s, ish gjyqtarin e lartë Ardian Vorani. Hetimet të cilat janë në dyert e SPAK dhe ende pa një përgjigje. Për antarin e 56 të kushtetueses nga vakancat e parlamentit dhe presidentit, gara vazhdonte pa shkasë meritmet e breshkës. Dhjetori ishte muaj final. Ambasadorja Kim foli publikisht edhe me emra me disa statuse në rrjetet sociale, ajo ju drejtua presidentit Ilir Meta dhe kryeparlamentarit Ruçi se kishte besim për të plotësuar këtë gjykatë brenda fund vitit. E pambërritur krishtlindjet kështu ndodhi. Altin Bina ish prokuror dhe përparim Kalo juristi shquar u dekretuan dhe betuan për të plotësuar korumin. E pas tyre, gjyqtarja e shtatë, Sonila Bejtja. Tani pritet për të rinisur aty ku undal në vitin 2018, me padit që do të kalojnë në seancë. Ndër dosjet e nxehta janë zgjidhjet lokale të ankimuara nga shoqata bashkive drejtuar nga Voltana Ademi dhe ligji për teatrin, ankimuar nga vetë presidenti Meta. Por një tjetër gjykatë po kaq e rëndësishme, e cila plotëson me 1/3, pra 3 antarë nga 9 të kushtetueses, gjykata e lartë vazhdon të jetë thuajse në kolaps me mbi 35.000 dosje. Aktualisht aty janë 3 gjyqtarë nga 19, mungojnë 16 gjyqtarë. Në drejtim të saj është caktuar Sokol Sadushi me 2 antarët, Ilir Panda e Ervin Pupe. Pyetja publike e kryeparlamentarit Gramoz Ruçi qershorin e 2020-s ndaj Naureda Allagamit, kreut të KLG-s, se kur do të plotësohet gjykata e lartë, mbeti pa përgjigje. Edhe publiku shqiptar dhe partnerët tanë ndërkombëtar janë të interesuar kur do plotësohen vakancat në gjykatën e lartë dhe në gjykatën kushtetuese që është rrethoj e mos plotësimit gjykatës lartë. S'ka asnjë arsye, as ligjore, që ju me mosapjen e të gjitha vendeve në gjykatën e lartë të mbahet peng Shqipëria deri në Bruksel. Report televizion u interesua pranë KLG-s për këtë heshtje dhe përgjigja ishte se KLG po bën gjithçka, por si një proces kompleks nuk varej vetëm prej tyre. Por për të kualifikuarin e katërt Dariel Sinën, KLG nuk dha një përgjigje se pse ende nuk e mërohet. Vettingu nga 4 prill 2018 me vendimin e parë ku certifikoi për detyrë Vitore Tushën, në vitin e tretë të funksionimit ka kaluar në filtr më pak se gjysmën e 800 gjyqtarëve, prokurorëve dhe ndihmës ligjorëve. Afati i Vettingut në kushtetutë është 5 vite dhe kjo është një tjetër sfidë drejtësisë nëse do të plotësojë apo jo kushtin për të kaluar në filtr të gjithë subjektet.
Në të njëjtën situatë ndodhet edhe kolegji posaçëm i apelimit i cili përgjatë 2020-s u trondit pasi u bë vetë subjekti një hetimi për shkelje ligjore. Antari i KPA-s Luan Daci përfundoi përballë SPAK dhe humbi të drejtën të ushtrojë detyrën si gjyqtar kolegji deri në përfundim të një vendimi të drejtësisë. Luan Daci kishte falsifikuar dokumentet për të fituar postin e për këtë shkelje ligjore ai u dënua nga gjykata e posaçme me 6 muaj burg. Ndërsa vendimi më i fortë i KPA-s për 2020 mbetet shkarkimi i ish drejtuesës së krimeve të rënda, prokurores Doni Kaprela. Në një vjetorin e krimit, prokuroria posaçme deklaron se 704 persona janë vënë në hetim nga dhjetori 2019, kur kjo prokurori nisi së funksionuari. Mesazhi i drejtuesit Arben Kraja vazhdon të mbetet në fuqi sipas tij se kush shket ligjin duhet të ketë frikë. Por SPAK në opinionin publik u vu përballë edhe për 500 apo 1000 lek korrupsion të qytetarëve ndaj policave rrugor. Ky vitcolli marrjen të pandehur të ish kryeprokurorit Adriatik Lalla si zyrtari më i lartë dhe ish kryebashkiake së Gjirokastrës Zonja Zamira Rami. Proceset për dy ish zyrtarët do të nisin në janar 2021 dhe ata do të përballen me ligjin për akuza nga mosdeklarim parash e shpërdorim detyre. SPAK përgjatë 2020-s finalizoi një sër operacionesh me partner për fshirat të luftës ndaj krimit të organizuar dhe narkotrafikut. Asgjë nuk harrohet, ishte ndër dosjet më të bujshme të SPAK përgjatë 2020-s. Pas 15 vitesh kjo prokurori arriti të zbardhë atentatin ndaj biznesmenit Vajdin Lame. Sipas hetimeve të SPAK, autorët të këtij krimi me mint të telekomanduar ishin grupi i Lulzim Berishës, Plaren Dervisha dhe Emiliano Shullazit. Dervisha i pritet të ekstradohet nga Dubai për të përballur me drejtësin, ndërsa Shullazi ndodhet në qeli dhe Lulzim Berisha ende në arrati. Konfiskimet e pasurisë duan një vend të rëndësishëm përgjatë hetimeve të SPAK, miliona euro me kërkesë të tyre nga Toyota Yaris e deri tek pasurisë si hotele, resorte, automjete luksoze, janë në gjykim për t'i kaluar në favor të shtetit. Operacioni që përmbylli vitin në SPAK ishte ai i koduar Atos, ku një grup drejtuar nga shqiptarët sillnin kokainë nga Amerika Latine me destinacion në Europën. Janë këto pamje ku SPAK, prokuroria gjermane, belge dhe shqiptare lokalizuan shqiptarët që bastistin dhomat e pjekjes së bananeve për të marrë kokainën dhe tregtuar atë. Nga 2018 sasia sekuestruar arrin në afro 1.3 ton. Ndërkohë SPAK shpreson që përgjatë 2020-s të kompletohet me dy prokurorë të tjerë që do të çonte numrin në 15, pasi vetëm 13 janë funksional. Më 10 janar 2020, kreu i SPAK Arben Kraja njoftoi publikisht çeljen e garës për drejtuesin e FBI-s shqiptare. 40 kandidatë u nështruan procesit i cili u finalizua për herë të parë me makinën e të vërtetës, testin fizik me vrapim me pompa e deri tek llogaritë bankare. Në fund fituese u shpall numri 2 i policisë së shtetit Aida Hajnaj, e cila nga korrik 2020 drejton institucionin që ende s'është kompletuar me staf. Parashikimet e funksionimit të BKH-s me agjentët e parë janë për muajin shkurt sipas komisionit vlerësues, ndërsa nga 60 agjent që duhet të ketë BKH në fazën finale, janë kualifikuar 39 prej tyre. Gjyqtarët shqiptarë refuzojnë të përballen me krimin dhe korrupsionin, duke u bërë pjesë e gjykatës së posaçme. Në një apel drejtuar gjyqtarëve, kreu i gjykatës së posaçme Sander Simoni thotë se tokat e zeza duhet të kenë kurajon të përballen me padrejtësitë. E sipas tij, ajo që step më shumë gjyqtarët të aplikojnë është kontrolli komunikimeve jo vetëm për ta, por dhe familjarëve të tyre. Nuk besoj që është frika ndaj trajtimit të këtyre çështjeve që kemi ne. Pasi ne kemi pranuar që të bëjmë pjesë në këtë gjykatë, të trajtojmë çështje të tilla. Po mendoj që ka dy arsye sepse gjyqtarët aktual sot ngurrojnë. E para, ajo që lidhet me kufizimet e privatësisë në jetën personale dhe familjare të gjyqtarëve, pasi sipas ligjit për organet e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që gjyqtarët në momentin e aplikimit duhet të pranojnë që të heqin dorë nga privatësia e tyre në jetën personale dhe familjare, duke lejuar përgjimin e telefonatave apo të mbikëqyrjes së llogarive bankare të tyre. Gjykata posaçme kundër krimit dhe korrupsionit si pjesë e reformës në drejtësi së bashku me SPAK janë krijuar për të goditur bosët e krimit dhe zyrtarët e korruptuar, por nga 16 gjyqtarë aktualisht në këtë gjykatë, mungojnë 7 dhe i kanë mbetur 9. Derën e SPAK përgjatë 2020-s e kaloi kryebashkiaku Bulqizës Lefteralla, por pas disa muaj hetimesh akuza ndaj tij u pushua. SPAK nuk arriti të provojë nëse Alla në një video të publikuar në media ishte apo jo ai, ishte apo jo duke konsumuar kokainë, pasi në analizat e gjakut e të urinës nuk u gjetën prova.
Ndërkohë, kryebashkiaku i Vlorës Agim Kajmaku, pasi qëndroi për afro një vit në arrestim, vendosi të vetëdorëzohej në ambientet e një spitali privat. Nga masa sigurisë arrest në Burg, ai fitoi hetimin në arrest shtëpie dhe tani ndodhet në gjykim për falsifikim të formularit të vetëdeklarimit për efekt të ligjit të dekriminalizimit. Nuk mungoi as padia ndaj shtetit ku ish ministri Ilir Beqaj, dërkohë në Strasburg, Shqipërinë me një padi. Report televizion mëson se ndaj shtetit shqiptar për padinë depozituar nga Beqaj në prill të 2012-s në Strasburg janë nisur trepyetje. Sipas njoftimit të Strasburgut, vendimi i marrë një ditë më parë kërkon të di nga institucionet shqiptare nëse ai ishte i lishëm vendimi i parlamentit për të bërë një kërkesë të referimit në gjykatën kushtetuese. Në veçanti, ishte vendimi i marrë në përputhje me nenin 78 fraksion 1 të kushtetutës, siç u interpretua me vendimin numër 29 fraksion 2009. Ai ishte i parashikueshëm interpretimi i gjykatës kushtetuese të nenit 70 fraksion 3 të kushtetutës. A dha gjykata kushtetuese arsyet e mjaftueshme për të gjetur se kërkuesi kishte shkelur kërkesat e nenit 70 fraksion 3 të kushtetutës. Pas përgjigjes së këtyre pyetjeve drejtuar shtetit shqiptar, pritet që Strasburg të dalë me një vendim nëse Beqajt i është hequr apo jo padrejtësisht mandati i deputetit fituar në 2009. Lëviz Balliu, ish deputet demokrat, vazhdon të jetë përballë drejtësisë për tubim të palishëm me kundërshtim të policisë, por ndaj tij ende nuk ka një vendim final nga drejtësia. Për vrasjen e shekullit atë ndaj ish deputetit demokrat dhe liderit të dhjetorit të viteve 90, Azem Hajdari, drejtësia shqiptare ka riçelur gjykimin. I vetëm në qëlim mbahet Izet Haxhiaj dhe një listë e gjatë dëshmitarësh pritet të përballen me të përgjatë 2021-shit. Mes tyre i ka kërkuar dhe ish kryeministin Berisha, por gjykata tha se kjo kërkesë do të shqyrtohet në një moment të dytë. Në maj 2020, gjykata apelit Tiranë do të linte në fuqi me një vendim të sajnë, pushimin e akuzës për kreun e opozitës lëvizin Basha. Më herët ishte gjykata penale Tiranës që dha këtë vendim, por prokuroria kërkoi që Basha të merrej i pandehur. Kërkesa e cila u rrëzua në apel dhe hetimi për lobimin me para ruse në SHBA u mbyll. Ministri Holta Gjaçka është kallëzuar në SPAK nga Partia Demokratike për tendera të ushqimeve dhe për durimin e helikopterit të ushtrisë për qëllime elektorale. Gjaçka ka mohuar akuzën dhe nga ana saj ka bërë kundërpadi për shfifje, procese të cilat ende nuk kanë një vendim. Po ashtu në SPAK ka përfunduar dhe shembja teatrit dhe një sër koncesionesh të dhëna nga qeveria shqiptare. Dosja famshme 184 për të cilën në Shqipëri pati protesta politike, prokuroria di për arriti të përfundoj hetimet pas afro 3 vitesh. Nga krimet e rënda, kjo dosje bëri rrugën Tiranë-Dibër për plot 4 herë vajtje ardhje, derisa prokurorët aty u bindën që ishte kompetencë tyre dhe pranuan ta hetojnë. Sipas akuzës së Dibrës, në zgjedhjet lokale të 2016-s, ku do të zëvendësohej Shukri Xhelili me Agim Ramën, ka patur shitblerje votash, por personat përgjegjës nuk mund të hetoheshin pasi vepra penale ishte parashkruar. Robert Aga ish shefi policisë në vitin 2016, Drini Gjeci ish kreu arsimit, Nuri Meda zyrtar në njësinë administrative Tomin, Hasan Hoti njësia administrative Lur. Këta shtetas janë marrë të pandehur për shpërdorim detyre dhe kanosje të zgjedhësve dhe rrezikon të dënohen nga 1 deri në 7 vite burg. Shpërdorimi detyre sipas nenit 248 ka një marrë zhdënimi deri në 7 vite, ndërsa kanosja e zgjedhësve nga 1 vit deri në 4 sipas nenit 329 të kodit penal. Për të hetuarit e tjerë mes tyre kryebashkiakun aktual të Dibrës Dionisi Meraj dhe shtetasi Timer Lala, Arben Kaleshi, Bekim Krashi, Afri Mikli, është kërkuar pushimi çështjes dhe tani i takon gjykatës se ja vendimin e saj. Nëse do të pranojë këtë hetim apo do rikthej sërish në prokurori dosjen 184. Partia Demokratike si kallëzues pali interesuar e ka ankimuar vendimin dhe kërkon të vihen përballë ligjit të gjithë personat e brigjuar në këtë dosje. 61 persona mes tyre, politikan, gjyqtar, prokuror dhe administrat publike janë verifikuar në 9 muaj nga njësia dekriminalizimit në vend. Interesimi të report televizion për një bilanc të këtij vitit, prokuroria përgjithshme nëpërmjet njësisë së dekriminalizimit ju përgjigj me shifrat e janar-shtator 2020. Në total në këtë periudhë, sipas prokurorisë janë dorëzuar për verifikim pranë tyre 85 kërkesa, ku numrin më të lartë mban departamenti i administratës publike me 36 kërkesa, 28 inspektoriati i lartë i drejtësisë, 9 këshilli emërimeve në drejtësi, ndjekur nga SPAK me 4 kërkesa. Të tjera institucione që kanë kërkuar verifikim nga prokuroria përgjithshme për efekt dekriminalizimi janë Partia Demokratike me 2 kërkesa, Këshilli i Lartë Gjyqësor me 3 kërkesa, Komisioni i zgjedhjeve me 1 kërkesë e Komisioni i Vettingut me 1 kërkesë. Ndalur tek 2 kërkesat të Partisë Demokratike që janë për të zbardhur të shkuarën në 2 kryebashkiakëve, atë të Vau të Dejës, Mark Babani dhe të Mallakastrës, Qerim Ismaili, prokuroria sqaron se ende s'ka mbërritur përgjigja e letër porosive dërguar jashtë vendit.
Henry Chili, biznesmen, gazetar dhe personazh publik përfundoi përballë drejtësisë. Ai u vënë në akuzë nga prokuroria për mjetit, por më pas dosja kaloi në SPAK pasi dyshohet se në një afer korruptive për të liruar nga qelia vëllezrit Aliko në Lazarat, të cilët sulmuan policinë për të kundërshtuar operacionin kundër kanabis. €132,000 afer korruptive do të shpallin në kërkim për llogaritë SPAK, ish drejtuesen e lartë Albana Ferraj. Ajo ende nuk është kapur, ndërsa vartësit e saj, pas arrestit me vendim gjykate, janë lënë në masën e hetimit në gjendje të lirë. Evazioni fiskal dhe dëmi ekonomik me miliona euro për buxhetin e shtetit do të prangoste dhe i shkreu në Agjencisë së Burimeve Natyrore, Klodian Gradecin, por pas kthimit nga Turqia, ku sipas tij kishte shkuar prokurim, aty u hoq burgu. Hetimet për skemën e evazionit me puset e naftës që ndiqen nga Prokuroria Tiranës janë ende të hapura. Gjyqtarja Mimoza Margjeku u vu në pranga pasi kundrejt një rishfeti për 6.000 euro sipas SPAK, ajo ndikoi në lirimin e një trafikanti. Disa herë ajo akuzoi publikisht se po sulmoi vetëm se nuk certifikoi zgjedhjet lokale në Durrës, duke mos i dhënë mandatin Valbona Sakos. Por SPAK veç sa i ka arrestuar edhe të shoqin e gjyqtares dhe ka proceduar penalisht te 4 personat e tjerë, mes tyre edhe një avokat. Prangave të SPAK si shpëtuan as tatimet, ku kreu i tatimeve në Korç, Thobas Tontonozi, përfundoi në Qili. Hetimet për të kanë mbaruar dhe dosja është në gjykim. I dyshuar se kundrejt përfitimeve dhe konspironte operacionet e UFL-s dhe ato me partner dorëkombëtar në dosjet SPAK, përfundoi dhe numri 2 operacionit Forca e Ligjit. Ata në shkëmbi në shtatorin e këtij viti do të pezullohej nga detyra, ndërsa në një hetim sekret me gjermanët, kreu i SPAK Arben Kraja njoftoi drejtorin e policisë Arti Veliu se Kraja duhej larguar nga detyra dhe UFL deri në përfundim të hetimeve. Vetë shkëmbi mohoi akuzat, por gjykata la në fuqi pezullimin e tij. Drejtësia shqiptare përgjatë 2020-s u përball me dy padi ushtarakësh. Ish komandanti i forcave të armatosura general Bardhyl Kolçaku dhe ish vartësi i tij në forca detare Artur Meçollari, paditën nga presidenti i Republikës, kryeministrin, ministrin e mbrojtjes, duke kërkuar rikthim në detyrë dhe marrjen e pagave. Sipas tyre lirimi ishte i palishëm dhe para përfundimit të mandatit.